Ndërsa dyshja për të cilën ju fola janë duke u bërë gati, pasi e prezantuan lidhjen e tyre në gjithë botën, thanë më në fund, okej, do dalim dhe në Top Channel të dy, ta prezantojmë marrëdhënien tonë, historinë tonë të dashurisë. Po bëhen gati, po mikrofonohen, ne ndërkohë shkojmë në Peqin te nëna Xhemile që e prezantuam që në fillim të emisionit. Nëna Xhemile, 103 vjeç dhe ja ka filluar përgatitjen e japragëve. Nëna, të përshëndes, më dëgjon? Rëna, njoj. Pas ka filluar përgatitja e japragëve. Bismillah, bismillah, bismillah. Po, kemi filluar në bjeta. Edhe Denisa Çerma, gazetarja e emisionit që ka shkuar aty. Denisa, të dua të vëmendshme se në fund do të bëj testin e provës. Sa ke mësuar nga nëna? Po, shpresoj t'i mbaj mend. Shpresoj t'i mbaj mend se nuk do t'i sjell të gatshme, po do t'i bëjmë vetë. Në rregull. Nëna, cili është sekreti tani nëna për të bërë japrak të shishëm, special? Cili është sekreti nëna për t'i bërë këto japrakët e mirë që ti i ke bërë gjithë jetën? Ka ndonjë sekret? Ka, han ka, han s'ka. Po, ato që ka, cilat janë? Gjethet e rrushit, mbushja? O, kjo shja. Cilat janë? Bismillah, bismillah, bismillah. Unë kam përshtypje mbjeta se me çkuptova unë që nga momenti që kur kemi filluar përgatitjet, është kjo lutja që i bën nana sa po mbush në një flet me gjethe rushi. I bën më të mira nëne bekimi ose bismillah, kjo lutje? Bismillah, bismillah. I bën më të shishme ja prakët? E prakët? Po. Unë i bën po shishme i përvan e që i ha. A i që i ha, mirë, shpresojmë që deri në fund të të kemi mundur. Ti provojnë, bjeta që të regoj, të regoj edhe një detaj tjetër që më bori për shtypje? Po. Si qesh nëna, sepse e kuptoj. Nëna, ta kontrollojmë pak gjepin tënd me lejen tënd dhe të lutem? Ajde, kontrollojmë. Ta kontrollojmë, ja, një sekund. Qa ka të gjepi? Të shikojmë. Qa shtë? Nëna, të gjepi mban gjithmonë hurdhra. Po pse nëna, ja ta e tregoj. Për çfarë mban? Mban sysh. Mban me kompetit. Është i keq syri, më the, apo jo? Po ka ndonjë histori nëna? Sa kohë që mban hurdhra gjithmonë? Kishte, ka një histori. Do na e tregosh të lutem? Ka nëna ime. Na ka lënë nëna ime. Ana madhe më ndesë rrojë dhe sa dije madhe nxep. Do na e tregosh me pak fjalë? Historin? I praqë. Si ishte historia? Me atë tullën që më tregove mua në fillim? Të kujtohet? Apo është histori e gjatë? Lodhemi ta tregojmë dhe njerë. Ue, a e tullën që doli në... Po, ajo tulla që doli nga shtëpia dhe ishte shenjë e syrit. Dhe ti që atë herë mban urdhrën në gjepë. Shenjë e syrit. Mirë, bjeta ndërkohë që nëna nuk pushon së bërë e japrakët, sepse kam përshtypjen me që më tregoj është një procedurë që e bënte sa herë që kush ja kërkon dhe nga lagja ose nga familjarët, sepse ka jashtë zakonisht shumë një për dhe mbesa. Sa fëmi ka, ja një sekunda, ta një simbarë. Sa fëmi ke? Faleminderit. Faleminderit. Sa fëmi ke të pyet bjeta nga studio? Una? Sa fëmi ke? Kam qikir, kam. Sa? Tet. Tet fëmi. Tet fëmi. Po një për dhe më... Po. No, në pa... Mie parë më ka... Leo vdegme. Tjerët i kam gjallë, bërë që. Lëmë dhe lëmë, i ka zotin dorë. Sa vjetë ke qënë... Sa vjetë ke qënë kur je njohur... Kur u njohe me bashkëshortin tënë? Oh, hu... Vjetë kanë shumë. Ki... Rishë ma jaftë në mërë keqenë. O, dëroshim ne, nuk dërojnë mu. Si rrje në hajat me burin, kur jeni njohur? Ku jove, atë natër që shkova. A, sa vjetë që ishe, 16, 18, sa vjetë që ishe? Unë, 20, ishe... 20? 20. 20 vjetë që? 20 vjetë që u fjova. Burin rrita nej, për nëza nej, u rrje shfi. Kur bosh për të mërtu, u mërtu u shnana i ka i bukte ka bukuri. 8 vjeç është fejuar, vjeta. Po. Po mirë, burrin e ke marrë me dashuria, po e ke marrë me shkesi? Jo, me shkenci.
Me shkesi? Me shkesi. Mirë. Do na tregosh pak nëna sekretin tënd të jetë gjatësisë? Që ke jetuar ka gjatë dhe qofsh akoma edhe për shumë vite? Edhe shëndetshëm. Alhamdulillah. Edhe shëndetshme. Cili është sekreti i jetë gjatësisë tënde? Kam shku mirë shumë. Me kë? Me burrin. Pse po të shkosh mirë me burrin, gjithmonë jeton shumë gjatë? E me gjithot i vetë, më që fara më në. Zotin a ka zotë e mori. I me duhti unë su, unë vesë këtë përnoj ma. Nëna, po vetë, me qëfar je ushqyër, qëfar ke ngrënë? Qëka pas, unë nëna i ha, nuk bëjsh. Që të kemë, alhamdulillah. Qëfar të ketë? Pra nuk kemi. Po të duhan ke pirë ndë njëherë? Jo. As njëherë? As burë jo. As burri, as njëri. As burri, as baba, as... E shkunoti mëhë. Ate gjetë o pizë dëhonë. Sot bashkë me ekipin e Top Channel-it, me operatorin, me gazetaren, të erdi edhe Nipi. Ka ardhur edhe Nipi, po të thot Bjeta nga studioja. Gazi! Ula? Të ka ardhur edhe Nipi sot në shtëpi nga Tirana, Gazi. Po. Po mirë. Ta tha problemin që kishte Gazi? Ola. Keqe nëna, e kam të mirë me. E ke të mirë, dakord. Gazi ka një problem nëna. E kam të mirë, shikjo, të mirë. Do t'i fshim pak duart këtu tani? Sepse Gazi, Nipi ytë që ka udhëtuar me ne nga Tirana... Ja, t'i fshim pak duart, ka një problem që ka këputur mish. Kështu thuhet në gjuhën popullore. Po. Kështu thuhet. Dhe ti, gjatë gjithë jetës tënde, na kanë treguar, ke qënë si, le të themi, një shëronjse e njerëzve që kanë pasur këtë lloj problemi dhe ke ndihmuar shumë njerëz na thanë këtu rreth rrotull. Ja, me këtë? Me këtë mishëse? Po, me këtë elementin këtu okla i ose pesë siç quhet në zona të ndryshme. Mi di. Që nga Italia. I di që nga Italia këto gjëra, që nga koha e pushtimit italian i ke mësuar. Jo. Si? I kam mësuar çamorët. Ah, ti kanë mësuar njerëzit nga çamoria. Se çfarë lidhje ke ti prandaj? Qentuzo ne sa vjet në çamoria këtu. Kaka çamës. Ke mësuar nga ato, e pas ke marrë një zanat që i ke shërbyer komunitetit rreth rrotull me cilin ke jetuar. Po puna është ndihmon dot edhe Gazin tani, Nipin. Po, Nipin, ja ta shikojmë. Hajde Gazi. Gazi, Nipi që ka ardhur nga Tirana. Keqe në nga Tirana. Të bëjmë një prov tani. Ajde të provojmë pak, urdhronë nënë edhe mjetin e punës. Që mishin, gjemi putë mishin. Marun të. Mbaruan me këto, do dalim të ashtë të ndimojmë Nipin. Hajde, të shofim se që mund t'i bësh. Bismillah. A kam e zënotu? Ja, i, kam këto. Po. A këva e që bënë baklavat. Bismillah. Mashallah. E kalova burmoli. Për ne. Ka këputur mish tani apo jo? Kishte këputur mish vërtet? Jo apo po? Pak. Put. Si e mati? Si kuptohet ajo? Si e mate nënë? Si kuptohet ajo? Si kuptohet? Ashtë e marë qamësu? Po? Kësha bëj vedhme. Jo, kjo matja që bënd ti me duar, si e kupton ti? I kam... I tërhek vetë ajo, që ka put mishin. Ka bëjë emër zotin me gazë, pa bo zotin për para... Dhe nisa pyete njerë gazën, si ndihet në basë kësaj? Gazën, si ndihesh në basë kësaj që bëri
Gjyshja. Sinqerisht nuk ishte një kputje madhe, por më shumë për ta vënë provë që sa do ishte në gjendje domon për ta gjetë. Një gjë e vogël ishte dhe në të vërtetë ajo është mësuar se unë nuk jam i pari, siç e tha dhe ajo. Me këtë zanat ajo e gjithë lagja apo gjithë qyteti i ka përhesh me këtu. Edhe në Italia porosit, kunata ime e shumë tjerë, kur kanë këtë gjëra, e marrin telefon, thotë në mati qik mishin në Anxhemile. Êshtë i profesion që... Elhander, Elhander, ka bëjë mërë zotë i gotë. E, kuptoj. Pas kujtohë zotin për para. Dhe... Gjithë lafja dhe... Nëna, dhe e fundit. Më thanë që ke një mesazh për Edi Ramën. Faleminderit shumë, Edi Ramë si bëj shumë, japë dorën, të mapi dorën. Pra këtë kërkon, që do... Edi Rama të vi dhe të japi dorën. Po nuk ti ku ta gjej. E shala për puthë mishë të vikë, unë thamë tja lehë mishë. Po përse si të rezulton, rezulton që kanë putur mirë kjo. Nuk kam të të hejë mërën, kjo punë të hejë njime, nuk di që të hejë mërën. Kjo ishte Bjeda, mesazhe dhe kërkesa që ka i përshëndet shumë, thot do të japë dorën, po japi dorën, thot, por gjithë këto vite nuk kam ditur ku ta gjej, dhe ti ta mas, thot, në qofë se ka këputur mish, ta provoj dhe ta shëroj. Me pak fjallë. Ta shofi. Po. Për kundër. Tani, në fund të gjithës saj, se edhe lajmi për nënën ky ishte 103 vjeçarja që vazhdon gatuan për gatit japrak. Denisa, e mësove si bën japrakët? Denisa, nuk... Qa do thoje nëne për mua, para se të përgjigjem unë bjetës? Qfar do thoje, mësova gjë unë apo s'mësova gjë? Se pra. Mësova? Bjeta, unë kam përshtypjen se duhet vidh një avresh që ta mësoj këtë procedurën, se duket si e thjesht, po edhe zjerja e gjetheve nuk ishte aq e lehtë. Ta provoj për krip, di ta bëj mirë, po deri këtu kam përshtypjen se duhet vidh ca herë të tjera. Duhet vidh ca herë të tjera për ta mësuar. Dhe në dorë ta. Për të. Gjithsesi, Bjeta, ne disa japrak, disa japrak i kemi gati ne, unë do pres këtu deri në fund fare sa të mbarojnë gjithë procedurën dhe do ju asjell në studio ta shikoni sa të mira i bënte i bën nëna Xhemile. Në studio nuk ndoshta nuk do mbrin dot ato, por nuk do mbrin. Kanon? Po ti nuk e mësove dot sekretin. Thuaj se nuk e mësova dot sekretin. E do bëm tjera ne. Bëjmë tjera thot nëna, hajde ni prap nesër. Me shumë kënaqësi nëna të uroj jetë sa më të qetë e plot shëndet në vim. Faleminderit, faleminderit. Me nipër, me mbesa, me gjithë sa ke pranë këtë tutje. Me babën, me qarkinin, me vëllezërin, me motrën, me shoqinin, tikinin. Faleminderit shumë, faleminderit Gazi, faleminderit. Doje ta komplimentoje Bjetën. Çfarë doje t'i thoje Bjetës, që më the dua t'ia them Bjetës diçka? Ta komplimentoje. Qin. Që është shumë e bukur më the që parë, që është e kam shumë qejf. Këto i pasaj. Faleminderit shumë, pas publicitetit do jemi me çiftin.